Teksa mediat e Prishtinës njoftuan të dielën se deputeti dhe ish-kryetari listës serbe Goran Arakić është rrahur para shtëpisë së tij në pjesën veriore të Mitrovicës, as ish-partia e tij dhe as ajo e tanishme serbe, Partia Progresive, si dhe as institucionet kompetente serbe dhe kosovare nuk kanë dhënë detaje. Sipas mediave të lartë përmendura, ngjarja dyshohet se ka ndodhur para banesës së tij, ku besohet se disa persone e kanë sulmuar dhe me atë rast ka pësuar lëndime në kokë dhe në dorë. Po si pas medjave, thuhet se Rakić është sulmuar me urdhër të Milan Radojčić, i akuzuar për organizimin e sulmit të armatosur në Banjsk të Zveçanit, dhe kam publikuar dhe emrin e autorit dyshuar, i cili përmes një avokati ka mohuar spekulimet. Pra një media duke ju referuar burimeve të sa jo zyrtare, i ka të gjitha informacionet për sulmin ndaj këtij politikani, i cili në të kaluarën ka mbajtur postet larta në sistemin e Kosovës, ndërsa tani është deputeti Serbisë. Zëvendës komandanti policisë Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha për median serbe Danas se rasti i gjoja e rrahjes së Rakić nuk ekziston. Ai po ashtu ka përmendur se nuk ka asnjë raport për sulmin ndaj ish-kryetarit listës serbe dhe se nuk mund ta komentoj këtë pasi nuk ka asnjë informacion. Po ashtu është pyetur dhe Ministria e Punëve të Brendshme e Serbisë, por dhe nga ata është kthyer përgjigje se rasti nuk është raportuar në polici. Po çfarë thon kolegët e partisë Rakić? Duket se as ata nuk kanë informacion për sulmin. Kujtojmë se Rakić në të kaluarën ka qenë kryetari i listës serbe, para së cilës ka qenë kryetari i Mitrovicës Veriut, por dhe ministër për komunitete dhe kthim. Pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës në veri të Kosovës, Rakić së bashku me deputetët e partisë së tij dhan dorëheqje nga posti ministrit.